Shtëpisë muze Bajram Currit që ka lind këtu këtë madhe është përuru tash i tregova Lureda Shqipërisë, figura të shquara, ndër ta Dom Lureda Shqipërisë, figura të shquara, ndër ta Dom Tuk Shinotit. Mirë se gjeta dhe faleminderit. E, jam i kënaqur dhe i gëzuar që jam këtu. Me vërtet, një fshat me emër që unë e njoh me emrin e ri të luftës së fundit çlirimtare të Kosovës, por që unë e dija që Në Gjakovë. Curri ka lind në Gjakovë. Ja që ka Po e rastis. vërteta që ka që ka po. lind në Krush. Ka rastis në Krush se më na lind. Jo ka rastis, po të më thënë, është Se kënaqësi e fakta madhe. Gjakovë. Dhe më thënë, ju jeni një fshat që i paskeni dhënë atdheut shumë, Shumë. si në të shkuarën, si të djeshmen, po me siguri të tjerë të Patjetër. Shumë faleminderit nga ti. Të lutem. E vetëm suksese. Respekt. Faleminderit shumë. Tri.